Ja kenë arsye që i... E praktikës. Pra parë të janë fëmijë jashtë martese. Dhe fëmijët jashtë martese në përgjithësi. Këto janë pa interesim, pjesa dërmuese. Për shembull, në këtë grup ne kemi vetëm Akileo që interesohet nga. Ndërsa të tjerët janë kontingjent vërsim. Koca të reja që familja nuk e ti, ka ngelur shtacan, ka lidur fëmijë. Muaj sa fëmijë më viti shkonte 30 mbi 35. Lind gruaja larg, njoftohemi ne këtu, bebi kalon këtu, bëjmë dokumentacionin në zyrë, përshkruajmë rastin, arsyen e braktisjes, nëna bën një deklaratë, ka dokument identiteti. Atëherë është shumë e kollajt, nëse s'ka dokument identiteti, ne insistojmë, po gjithsesi i marrim një foto. I marrim deklaratë dore dhe që të kemi një regjistrim me gjërat, shkojmë drejt saktësimit të gjërave. Dhe fëmit këtu deri sa muaj rrin? Këto rrin një muaj, dy muaj, varet dhe më shumë, varet nga pesha lidhjes, nga procedura lëvizjes, sa shpejt merret vendimi në shërbimin social. Sa hapësira ka në për institucione, shtëpi fosh, njëse kryesisht është nga në Tiranë. Kjo qendra financohet? Është partneritet, si thuash, Mitis Maternitetit dhe kësaj organizate, dhe kemi pas në vite aktivitete, mbështetje nga donator, kryesisht, do më thonë është një punë vullnetare, fondacion, që është ngritur në bazë të kontributeve të huajve që kanë qënë Tiranë. Në shpinë e foshnës, Tiranë ndodhen aktualisht 25 fëmijë. Të moshës nga 0 deri në 6. Në momentin që fëmia sapo vjen në maternitet, dhoma e parë ku akomodohet fëmia është pikërisht kjo. Kjo la fëmi ndodhe këtu në kjo dhomë? Këtu ndodhen 8 fëmi. Kjo është dhoma e gjumë të fëmive, ndërkohë, këtu janë nga 3 muaj, deri në këtë dhomë, rinderi fëmia deri në moshën në 6 muaj. Duhet të theksojmë diçka që në institucionin tonë akomodohen fëmi të braktisur që në maternitet dhe fëmi të cilët kanë një lloj interesimi nga familja tyre, nga prindrit ose nga të afërmit dhe ata lihen për një periudhë të caktuar në këtë institucion dhe më pas e rimerren. Në përmjet punojse sociale që ne kemi aty, mundohemi që të bindim duke i shpjeguar kësaj nëne që ky vendim që ti po merë, ky fëmi do kaloj në këto etapa dhe në një moment tjetër me thertë ajo pasi të mbaroj gjithë procedurat do vlerësohet dhe ju humbni të drejtën prindërore për këtë fëmijë. Ligji shqiptar parashikon një gjë që dhe në periudhën e maternitetit dhe pasi vjen fëmia në institucion dhe nga data hyrjes së fëmisë në institucion deri në 3 muaj pas kësaj date, nëna pavarësisht se kalon këto deklarata, ajo ka të drejtën të vijë. Prioriteti më i madh dhe në interesin më të lartë të fëmijës është nëna biologjike. Por mbas 3 muaj që fëmia është në institucion, hedhen kërkesën në gjykatë për marrjen e braktisjes. Por dhe në qoftë të se gjatë këtij procesi deri në vendimarrje, nëna përsëri mund të vijë. Ajo ka të drejtë ta kthej këtë proces deri në momentin që merret vendimi dhe ky fëmijë shpallet të braktisur. Pra gjatë gjithë kësaj periudhe prioritet është nëna biologjike. Procesi birësimit është një proces i cili është shumë rëndësishë. Duke u referuar vitit të kaluar, ne kemi pasur 14 birësime si institucion, të përfshin birësimin vendas dhe birësimin ndër vendas. Kemi fëmijë të cilët kanë më probleme shëndetësore në lindje. Çiftet e huaja në mentalitetin e tyre e kanë më të lehtë të pranojnë që të birësojnë një fëmijë me një problem shëndetësor. Apo kemi fëmijët me ngjyrë. Apo me fjalë këto dhe këtë target fëmijësh është birësohet jashtë. Sa kohë duhet që një fëmijë të birësohet? Ky është një proces i cili nuk mund të them do të përcaktuar se sa zgjat pra në muaj, por zgjat nga momenti i hyrjes së fëmijës në institucion derisa fëmia bëhet rreth 1 vjeç. Asnjë çift nuk mundet të vitë shoh fëmijën në 3 muaj apo 4 muaj. Çdo çift vjen shef fëmijën në momentin që merret vendimi në komitet, pra në momentin që fëmia shpallet i praktikson. Pasi do të theksojmë një gjë që këtu nuk ka të drejtë askush nga çiftet të vijë të sjell fëmijë. Çifti njihet me fëmijën vetëm nëpërmjet dosjes në komitet. Nuk ka të drejtë të vijë të shoh fëmijën dhe nëse i pëlqen ai thotë po do ta marr dhe nëse nuk pëlqen nuk mund ta marr. Atëherë shkojmë drejt fizioterapistës që po trajton momentalisht një fëmijë. Lisa. A
Atëherë, aktualisht fizioterapistja jonë është duke marrë me një narkë të fëmijë. E, çaçi kon goça. Sa. Cilat janë problemet e kësaj fëmije që ju po trajtoni? Atëherë Risa ka probleme vizuale, kryesisht njëri nga nervat optik është i atrofizuar. E gjithashtu ka një vënesë nga ana motore, le të themi. Domethënë që nuk i dihen shkaqet aktualisht. Risa tani ka filluar që të zhvendoset këmbët dorezi. Dhe bën edhe rrotullime që normalisht duhet ishte bër që në moshën 9 muajsh. Që në moshën 9 muajsh. Sa? Sa muajsh është tani? Është 13 muajsh. Aktualisht. Ju ku keni filluar të trajtoni këtë fëmijë? Unë kam që nga fillimi nëntor që e ndjek. Opa ja. Ka pas përmirësime? Normalisht. Unë thash që aktualisht ka filluar rrotullime, domethënë gjë që s'ishte e mundur më parë. Gjithashtu nga ana psikoemocionale, le të themi, ka qenë një fëmijë shumë i ndjeshëm që unë mezi arrija që ta mbaja në duar ose që të më ndiqte, ishte shumë e vështirë. Ndërkohë që tani, përsa i përket sferës emocionale, do të thonë është shumë e ëmbël si fëmijë, shumë e qeshur. Atëherë të uroj punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Erisa, do lodullohemi neve. Sa fëmijë janë të rritur, Mikael, më të rritur se sa fëmijët që ndodheshin lart. Ktu kemi 17 fëmijë nuk të godin, ata ndahen në dy dhoma. Kanë nga tre kujdestare në ditë që kujdesen për to për çdo dhomë. Ndërkohë kemi dhe edukatore, Marianën, e cila merret me edukimin e tyre, pra mbulon pjesën edukative që jo vetëm për fëmijët parashkollor, por edhe për grup moshat e tjera, kryesisht mbulon gjithë aktivitetin e këtyre fëmijëve për sa i përket lojrave, teatrit, gjithçka që këta fëmijë ta rrugtojnë, është Mariana ajo që merret me këtë pjesë. Ai vini sot, ne vetë do të tregojmë një prall të bukur për qenin dhe për gjenin. Përshëndetemi kafshët, përshëndetemi kafshët e pyllit. Bravo! Për ta se duan një qitë, ta s'ka me jetë. Bravo! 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 Kur një fëmijë birsohet, është në procesin e birësimit dhe i vjen mami dhe babi dhe gjithë fëmijët e tjerë që ditën dhe kanë atë lojën e ndjesis që pëse unë dhe unë nuk e kam këtë gjë. Në atë moment i shpjegohet jo vetëm fëmijës se do birësohet për gjithë grupit se qëfar është dhe qëfar pëndodhë. Në momenti që një fëmi ka familjen e ti birësuse, gjithë pjesa tjetër e fëmijëve tërhiqen, sepse ka një lojë, si një lojë regulli brënda grupit që kjo është rada jote. Këto janë prindrit e tu, do më thënë edhe ka një lojë tërheqe në ato pikë, duke i lënë hapësirë që a i ta gëzoj këtë pjesë. Kur një fëmijë brënda grupit birsohet, a i ka shokët e ti të grupit dhe ata ndjenë shumë kejtë, në fakt kjo përjetohet shumë kejtë nga pjesa tjetër e grupit. Ata ndjenë lojën e gjelozis, ndjenë humbje, ndjenë pjesën që përse edhe këtë më praktisi pavarësisht se ai është një fëmijë si ai vetë, do më thënë. Sa herë që një person lidhet me ta dhe i duhet të largohet, ata ripërjetojnë traumën e praktisis nga familje. Kjo është shumë e vështirë.